Queen YouTuber, Queen Gamer, Amirsart, Gamecast TV, Unio Meci, Jom të shtu me Gafin të lujt Death Run, kundër shukit edhe endritit. Jau, jau. I kena bo veç kurthat. Përshëndetje, përshëndetje. I kena bo veç kurthat mi u gjujt, po qate Gafi, 100 euro që këta s'mundin me kalu që të flutur shtu. Shukit po me hunger, 100 euro bet po qes. Që du më një që. Unë e piqes 50, basi si kom put mirë që të mëri 50. Mirë mama shikus të ndëruar, pra jam unë në këtu me shikus. O, shit, asë që këmë prit që ato, a? Ta poni e këmë rama e ndrit. Që, shkoj, shkun ka, shkun, mësë i gjuj. Që, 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 mësë i gjuj, që. Që, që, që. A të shuki, përparsi për të do, famër kam përparsi. Që, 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 që. E kaloj, valoj. E kaloj, ajti. Po, isha kon vend shukit, bre. Ajti si mosh këllë kaloj kështu. Ladies first. A me 100 euro. Ure ka shuki. Nisu shuki, nisu. A po e që ato dyat mi eksplodu kështut? Nisu shuki, po bon. Shuki, më të apesht. I believe in you. Ej, shukit pja dënë dhe athruna shumë, bre. Po, bre. Dhe të kërsasi këta se ma premtu këta dit. Kërse kje bre që ato? Yes! O, bo me ci, be. Shkoj ki. Shumë ja dënë tina, heavy snipe. Shpërzej, shpërzej që atë kombi. Kuplej. Ta shku kime shku. Kësaj da? Më kut peci, bo. Qësa ko me hec kjën? A, a, ku do të me shku kjën? Ej, lirisht, qëpërzeja, hade. Orca shuki. Kuku, qërë mërë qërë ka pështë? Hec, ka kësit e, ka kësit kombi. A. A? Ram Blizzard. Mundo numero 2, che Death Run vind 2000. Oh, scusa. La minza mia, mamma mia. Gafi, vesh nga, hesh mos u dal, vesh nga. Ja, valla spell kët fore. Shkoj. Kuku. Mo ndrit mos el sho. U zor zor koka mor bur. Oh. Kuku. Dalu mora. Mo pare drejt çka bone. A që s'ka dërt, mirë është, mirë është. Pa t'i zi, fërë. Gafi më s'libet, që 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 që. Uuuu, uuuu, që që. Rrra. Jehu. Tashem qëj nëllëte. Tashem qëj. Mo, mësjaje njështë. Pa! Duk jëmë të jahi une. Shkajaj. Sa palidhje burë, sa palidhje burë po pje. Këtë ma, shuk e ka kriju. Shkojnë pak kisha kohën si ti e hold, kisha pisi Coca-Cola që tu. Mos i ngutës një arej. Ti shka po kërset në drejt. Ku? Bo gati mu qaqos. Ti shakun si ti e trash, kësha angre vizgut lash. Wow, wow. Që altia në i ka epi. A, altia. Arre, po tërt, munën i edhe me altia mi dëshu, ato. Ta lëshojnë e flumë ftyrës, ta shty. Jo, ma, ma. Shpe apoj, apo isha apo hi. Shkoj. Ma! Kuku! Asë ka prit, po prit për... Asë ka prit për... Shukur qo? Që është më shmet shukur qo, a i kjeri është aty, që? Shkoj. Pa vazë dhe majtë të pjoni. Gjore mërë sa qëtë. Prytja ka në zonë e. Hello. A ti ishtë qysh? Se zhjetë tjela e pakej. Hello. Qërë të kaune me snipe? Hello from the other side. Ja e pa në shukë. Që që? E, po zhjuj se më gjujte me plu. Ajj, Kome të tapin? Kome sta, kome sta. Që që më ka e pësno e pine? Palimar shqep, palimar shqep. Ej, ade, shtuki, leja u le të kalujnë që ta. Ko është përmërë me kalu? Ju apin pak, pak... Apo do në me nalëshu që të kombi nalë ajo? Apo do në me lëshu? Jo, valojnë, se lëshujnë. A, valojnë, ki thonë. Ja, shumë, shumë. Pashaloj, nuk e lëshujnë. Gja, gja. I kalëshu ato cevat, i kalëshu ato. E, që i shpërthuj me latu, kaleni, të ja bujnë pak mako online njëni tjetërit. Brame! Aaaa! E, kaloj! Ajt, kaloj, Gafi, kaloj! Ga, edhe me që ja fut të këty! O, ma shuki, ma e fjallin. Po, në i fjallis... Eka, eka! Jo, të prit. Pse? Bravo! Ajt, bravo! Që ku më kalëshu këta, se këm po e? Që, edhe së tu kjerë... Ti lëshuajnë. Pse po i lëshuajnë i mëre? Ku?
Uuu, që bërë mëjshë. Që për të bëjka që për. A, që tu s'ko shansë këtu, e, që tu s'ko shansë bërë. Pa, ka. Hajtë bërë se leto, vëtëm, katoj, katoj, katoj. Shkaj. Shka po të qira ashtu. Shkaj qaj. Kush, ej, pse në asfalt kur jetu shku, nuk po livret që ka të shumë rë? Jo, jo. Qëre gafi mërë krejt, e që qatë do me bo qëtash këtu? E që tu që do me bo, do shme da tjetër unë? Kuku. O, kur! O, o, o! Qëqe, o, o! Arra! Ai ti lojme dhe na këta dejt, dhe të flutë. Ska shanca e. Mama, la finala! Qinto të se jara, sono, haj, e, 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 kiki. Solo, solo capitano, capitano. Si si fa fa, penso te. Cio se si si. O pa kjera. E, kanel, kur shkojnë i kanë zovat, kuuu. Uar uj. Ja në një tash të shkojmë njeve dhe gjati. Hajt shuki, femnat kam përparsi. Hajt shuki. Hajt muki tuki. Shuki, hajt. Për i ta shojmë shuki që ka do me bo. A dhe zini cigara është se s'kam ku. A dhe shuki, a krej qashtu ka dore e ka do me kalua? Hajt bëzë e mërë ti. E hongre, e hongre. La shuki. O të murë, që? Së që të murë. Ola chicos, ola patatos. Qërë, qërë, kur të ma fryni. Taaa. Qërë, shtoj. E, mos mu përzini në lojta, mu në qysh duhe kaloj. Ani, te, a kush du përzituja, ta mora unë e ty testaturën mu të përzija? Qa e të bisedu, mëre? E, tash që të ceva. Që tu ka me tërëson që e ka do me bo kjo. Oh shit, oh, oh. Që ty e hongë rëune bre. Ka dole burë. O, në që të rëune të shkonë të tjetër se anej, mesish. Tjetër unë, tjetër unë mëre. O, së pa gudzën në tjetër unë se... E, tash, e, zgudzën tash të ka... Kukur... A dhe tash që tu hyp. Hyp ishë në dritë. Ja, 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 s'ka shoda, shkoj, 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 O së më thuj shala s'bish, mo, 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 mo! Së përdi kur më njës. Vish për t'ja pat s'ngoj edhe fëkce. Bravo. Bravo, hajde për pres. Ja, më ngri më. E tash këtu zor. Okej, hajde. La për tu ti. E pse e ka i në tona mërga? Qëknej, ta provoj ma, veci. Në kom bje edhe... Aj, të taj me ndove mirë ti. Po, dhona... Ka me mrok, ja, ka me mrok qëtu. Po, da, dhona përsh ata shkove që aty. Se i shumë ofër me të kop. Qe, ro? Ma, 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 bre, ja, ja, qëtë, po të roka qëtë. Po, da, përsh ata shkove. Po, të roka me të të shko, majtas, majtas. A që këtu qëva rrug po ju pret, vasale, ku, ku? Majtas me, qane. A mërë bas këtu s'ka shansë me hypë. Jo be hypish po... Ka, ka shansë, a po onë që shuj, pa vizh duhet shpejt me ragu. Futja shpejt ta, sprint. Ja, ja. Prit, të dhe një, prit, futja bat. Sprint. Sprint. Unë jëmë gjëker vla heci, ka dole që shdu unë heci. A, bro. A, e qaj. Ku, ku, pështoj. O, që që, në fund, qaj. Gjitu që aty. E, shumë t'gata, bre! Kona e... La su gjuki, la, la su gjuki, la gol! Allah, Allah! Il shumë që to, hajde! Bup, bup, bup! Shkën të bëk të cevat, as njërat shumë vjeq. I cevat, a? A shuki se... Girl, kam për parësi. Ta shpe të qyrim shuki në njëre. Shuki dhe... Specialiteti ti, ohoho! Minus njën, e ndrikëve specialiteti ti. Që këtë ceva në ka morë në qofë. A shërë të cevë mërë? Shkëtë. Ska të cevë mërë, shkëtë të fërë. Kjeri, kjeri, kjeri.
Ju mështu një cev është për para kësaj? Bac që atë u folë mërdi? Ska cev mërë burë. Valla shtë të jone është, që di ja juve... Spjau qëhet. Tash, na i kemë fojt, a? Reflexit, reflexit. Ka dale që aty bac, ku për takësirëve qësa ku ka kone gatë. Ku dejnë që është duftë ta me shku atje, dejtë e vija e dytë. Qëte first person, me si qëte? Ba. Unë e dhe të vdes, i vdek kur jam, i vdek kur jam. Endrit, e kini morën kry, prit ta heki. O, rujt kopi, t'kopi! Ma, stay calm, kalmate. A qëtu o zorë, veç si t'hypsh në fillim o zorë pak. Hajde, Endriti, hajde! Oh! Kuku! Hajde, ka dole tash. Ja, kryvi. Ja, alo, shko. Dekje e dyta, Endrit, he, cet. Alo, shko, alo, më së dërzo, si që aty mu më ka që. E, miro, hajde. Bra. Hajde. O, shet. Kuku, o, sa zërë që tu, e. Drut e bëgjë. Opa, rosh, kuku. Jo, mora që është të une, si të livrit, jesh. Të une. Kejt ka pak. U është kuuu e! Atë dhe se hypë që aty, që... është... Ta është do të mi gjutë kjera, vizë. Jo, s'ka kjera këtu. Veç kjo, lirish dhe të njitë të neltë, se s'ka kjera këtu. E ka mo, ha? Pështoj? Shko për mikër, shko për mikër, mo! Që pivja jo senja? A kanë me t'ashtu me kere me krejt? Ja, rrica ty. E përse full t'i shuki, mërë. Nuk e shtu rri për mikër. O, kanë me mashtu, me kere me krejt? Ja. O, po, veç kësherë një qëtë serial. Që një film pa pare, shok. Jo, be se ketë prishën. Bro. Që, shkoj. E driti! Që? E driti! E driti! Një pikeqo! Mo e kryvi, a ka një sen mo? Ka një zola. Mo së gut me ci. Qire a këtë tjera? Qashtut. A e din se qatë bure me po me kalu, qatë bure tona këna me gjujt me alti? Jo, vëlla. Në hali? Jo, ej, nuk e kena bosh e shtut. Urno? Alo, apo njët. Oj teze! Fjallë që në konë që shtut! A një atë dhe janë, në me kalu. Që e kaloj, a? Aaaaaa! Shit! E, kjarit, a? Match winner, fitum, a? Fitum. Shok, më mërmendje se ka pëlqy që kjo video u konë shumë e mire, kini parë dhe vetë me nga pa qitë katërve që aty që me si flutra s'kishim ujtë përkallim vohajt. Mosëra më bo share, like, komente dhe shqivit dhe nashme. Youtubera, fajmë derit shumë që e këshyre qëtë video. Nëse doni me pa video në e kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë e du me pasa ju ka pëlqy që kjo video, prekini like edhe poni një share. Shqim.